Gjendja e vështirë ekonomike dhe pensioni ulët e detyrojnë moshën e tretë në vendin tonë që të krijojnë mundësi vetpunësimi. Kështu ka ndodhur edhe me familjen Spaneshi, të cilët kanë pamundësia për të përballuar jetesën, kanë gjetur si zgjidhje për të fituar të ardhurat bërjen e petave të thata. 65-vjeçari Sabriu i ardhur nga qyteti i Kavajës në Durrës, përshkon çdo ditë rrugët e lagjeve të ndryshme të qytetit për të shitur pakot me peta që i përgatit çdo natë bashortja e tij 60 vjeçë. Kjo është vetëm mundësi për ju dhe bashorten tuaj që të nxirrni të ardhurat për një jetesë. Kjo është gjë se me këtë ham, me këtë pim, me këtë jetojmë. Se tjetër vend s'ka më. Nga cili qytet keni ardhur? Nga Kavaja. Nga Kavaja, banojmë Durrës në lagjen 17. Sa peta bën bashortja juaj gjatë ditës, kur i gatuan ajo këto, kur i përgatit të petën? 100 fije. 100 fije, 10 paga. Peta, a i ka mos i me bo, ma te për jemë. Sa shisni ju në ditë, si ju hecën tregtia me këto peta? Si ti kërkojnë. Ka shitje, s'ka shitje, her i kthej mrapsh, her i shes, ka i mile e këpagën, po i shitë të dhita, mërë dhe të mi. Po të nuk i shitë të dhita, shes 5, mërë 5. Kjo është. Cila është zona që lëvizni ju me bicikletë për të shpërndar këto peta? Ta është derin shkom Kavajës, në Durrës, në spital, në Vila Zogut, në Cërila. Mërkat më rënën, Durrës. Pavarësisht vapës në verë apo shiut në dimër, ky 65-vjeçar është detyruar çdo ditë të dalë të përballet me kushtet atmosferike apo rreziku që vjen si pasojë e qarkullimit të automjeteve me shpejtësi për të siguruar vetë ardhurat.